Fototeka Kombëtare Marubi ka prezantuar projektin e mbrojtjes së arkivës, një projekt ky financuar nga ambasada gjermane në Tiranë me një fond prej 70.000 euro. E pranishme në prezantim ishte ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro dhe ministri jashtëm Ditmir Bushati. Erdhi dhe ambasada gjermane për cilë se cili kontributin e vet për të patur sot një nga muzet më të bukur të fotografisë, jo pa dyshim në Shqipëri, por edhe në Ballkan, dhe që në fakt suksesin e tregoi edhe përtej arenës së Shqipërisë, duke u kthyer në një nga pasaportat tona më të mira të diplomacisë kulturore. Në këtë botën e vështirë ku po jetojmë dhe në këtë Europën herë të madhe dhe herë të vogël që duket se po vuan gjithnjë më shumë nga fenomene nga më të ndryshme, duke filluar që nga paragjykimet të karakterëve nga më të ndryshmet përfshihen edhe paragjykimet fetare, nga ekstremizmi i dhunshëm, nga dallimet që ekzistojnë ndërmjet jugut dhe veriut, mes lindjes dhe perëndimit, mes botës kryesisht themeluese të vlerave të Bashkimit Evropian dhe vendeve tjera që janë bashkëngjitur me kalimin e viteve, gjithnjë më tepër është nevojshëm promovimi i aspekteve kulturore dhe kthimi në qendra gravitacionale të investimeve të këtij lloji, siç është i Marubit këtu, tipike të identitetit europian të të parëve tan dhe identitetit europian të shqiptarëve. Përfitoj për rastin për të falëndëruar ambasadën gjermane, të gjithë stafin, zonin ambasador Schutz, ministrin e kulturës Zonin Kumbaro, dhe pa tjetër një rëndësi të këtij takimi jep edhe ministri i jashtëm, zoti Bushati. Ambasadoria gjermane u shpreh lumtur që është arritur të bëhet mbrojtja e arkivave të Marubit. Muzeu Marubi është një thesar unik kulturor i Shqipërisë. Ne jemi shumë të lumtur që kemi arritur të mbështesim financimin e mbrojtjes së arkivës së fototekës Marubi. Për ne është e rëndësishme të ruhet kjo pasuri, e cila ndodhet në Shqipëri dhe është një dëshmi jo vetëm e kulturës shqiptare, por edhe asaj europiane. Nga ky projekt janë rreth 500.000 negativ të cilët do të arkivohen në rreth 7.000 kuti konservimi dhe 82.000 zarfe speciale. Deri më tani ndodheshin në kuti çokoladash, duke qenë kështu një problem serioz për fototekën.